Oh gosh. Në gjoj mirë. E dini çka o dashnia? Çka tash? Definicioni për dashni. Se unë me definicione i konkret. Po. Çka është? Për ty? Se di. Ha? Se di. E, që unë vetë kallzoj. Dashnia pa takim. O sikur vetura pa benzin. Dashnia pa puthje. O sikur telefoni pa mbushje. Dashnia pa seks. O sikur cigarja pa shkep. Unë e kum gjakun to me zhërbet, syrin e kum magnet, me ju kum që me bu muhabet. Rrini të qetë, dert mos keni, kur ju ju për muhabet që du më keni. Peshqit e dojnë lumin, pleqt e dojnë gjumin. Ti e do plazma keksin, unë e du seksin. Apo do definicionin e pidhit, a do bëni? Hajde. Me stime ke, sport me stime ke. Hajde. Dëgjo. Pidhi. I ëmbël edhe i butë, në gojë kur e put, i bardhë apo i zi, ngjyra nuk ka rëndësi, me dorë e shtrëngon, me gjuhë e rrotullon, aromën ja shijon, pidhin kur e kafshon, është një emocion që i bëhen ta qëtë. I madh. Apo shkon në shkollë? Po. Po. Qysh e kemi? Mirë bën. Qysh? Mirë bën. Mirë bël? Mirë bën. Mirë bën. E, mirë bën, he shkollëvan, kalemin bëh liban tavan. Ju përshëndes, ishte kënaqësi, na fal se pak kam kujtojnë. Çfarë ndëgjoj? Do ta bëj like. Jo, jo. Po mori tash të jetën. 1 milion e 300 mijë klikime i kom. 1300 euro po më japin. Allah. Allah i le po. 1 milion e 300 mijë. Po më.